Të dashur fëmijë, sot dëshirojmë së bashku të lutemi për të gjitha nevojat tuaja. Kemi hyrë në muajin maj, që është muaji i Zojës së Bekuar, muaji i nënës sonë qiellore. Edhe vetë natyra është mbushur plot me lule dhe ngjyra, sepse edhe ajo dëshiron të zbukurojë këtë muaj për Marinë nënën tonë qiellore. Por a e dini se cili është kopshti që ajo pëlqen më shumë? Sigurisht është zemra juaj. Pra jemi këtu të dashur fëmijë për të lutur së bashku misteret e gëzimit. Këto mistere janë si pesë histori të mrekullueshme, si pesë dritare që na tregojnë se sa shumë na do Zoti. Sot do të zbulojmë se si Jezusi u bë një fëmijë i vogël si ju, se si Maria e përkundte në krah dhe se si ai u rrit në një familje të thjeshtë dhe plot dashuri. Nëna jonë, Maria i don shumë zërat e fëmijëve. Kur ju luteni, qielli feston. Në çdo kokërr të falemi Mari që thoni me zërin tuaj të ëmbël, nuk është thjesht një fjalë, por është si një trëndafil i bukur dhe i freskët që ia dhuroni nënës sonë qiellore. Prandaj le të kërkojmë Jezusit dhe Marisë të na mbushë zemrat me gëzim në këtë muaj të bekuar të kushtuar Virgjërës Mari. Në emër t'Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Amen. Amen. Besoj në Hyjin, Atin e gjithëpushtetshëm, krijuesin e qiellit e tokës, e në Jezu Krishtin, Birin e tij të vetmin, Zotin tonë, i cili u zu për virtyt të Shpirtit Shenjt, u lind prej Virgjës Mari, pësoi mundimet nën Poncin Pilat, u vu në kryq, vdiq e u varros, zbriti në ferr, të tretën ditë u ngjall së vdekuri, u ngjit në qiell, rri në të djathtë të Hyjit, Atit të gjithëpushtetshëm, andej do të vijë për të gjykuar të gjallët e të vdekurit. Besoj në Shpirtin Shenjt, Kishën e Shenjtë Katolike, shoqërinë e shenjtërve, faljen e mëkateve, ngjalljen e korpit dhe jetën e pasosur. Amen. Ati ynë, që je në qiell, u shenjtëroftë emri yt. Ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme, na e jep sot, na i fal fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së bekuar të na shtojë fenë. Të falemi Mari, hirplotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së bekuar të na forcojë shpresën. Të falemi Mari, hirplotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së bekuar të na përsosë dashurinë. Të falemi Mari, hirplotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt, si Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Qoftë lavdëruar dhe nderuar Zoja e bekuar, Nëna e Hyjit, zënë pa mëkat të rrjedhshëm. O Jezusi im, na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferrit dhe çoi në qiell të gjithë shpirtrat, po sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Në misterin e parë të gëzimit të mendojmë, Të folurit e kryeëngjëllit Gabriel me të lumen Zojë. Engjëlli i tha Marisë, Mos ki frikë, o Mari, sepse ke gjetur hir para Hyjit. Ja do të mbetesh shtatzënë e do të qitësh në dritë një djalë. Atëherë Maria i tha, Unë jam shërbëtorja e Zotit, më ndodhtë siç the ti. Ati ynë, që je në qiell, u shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote. U bëftë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme, na jep sot, na i fal fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, Hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes sonë. Amen. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Qoftë lavdëruar dhe nderuar Zoja e bekuar, Nëna e Hyjit, zënë pa mëkat të rrjedhshëm. O Jezusi im, Na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferrit dhe çoi në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Në misterin e dytë të gëzimit të mendojmë takimin e Virgjërës Mari me shenjtën Elizabetë. Maria u nis me nxitim për krahinën malore në një qytet të Judës. Ajo hyri me nxitim në shtëpinë e Zakarisë dhe e përshëndeti Elizabetën. Tashti, porsa Elizabeta e dëgjoi përshëndetjen e Marisë, i kërceu foshnja në kraharorin e saj. Ati ynë, që je në qiell, u shenjtroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme, na jep sot, na i fal fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, e bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Lavdie Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Qoftë lavdëruar dhe nderuar Zoja e bekuar, Nëna e Hyjit, zëm pa mëkat të rrjedhshëm. O Jezusi im, na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferrit dhe çoi në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Në misterin e tretë të gëzimit të mendojmë lindjen e Jezu Krishtit fëmijë në shpellën e Betlehemit. Maria e Jozefi u ngjitën prej qytetit të Nazaretit të Galilesë në Jude. Tashti, ndërsa ata po gjendeshin atje, i erdhi koha të lindë. Ajo lindi djalin e vet të parëlindurin, e mbështolli në shpërngënj dhe e vendosi në grazhd, sepse në bujtinë nuk pati vend për ta. Ati ynë, që je në qiell, u shenjtroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme, na e jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të falemi Mari hirplote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote, Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote, Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote, Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Qoftë lavdëruar dhe nderuar Zoja e bekuar, Nëna e Hyjit, zënë pa mëkat të rrjedhshëm. O Jezusi im, na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferrit dhe çoi në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Në misterin e katërt të gëzimit të mendojmë, çuarjen e Jezu Krishtit fëmijë në tempullin e Jeruzalemit. E çuan Jezusin në Jeruzalem për t'ia kushtuar Zotit sikurse shkruan në ligjin e Zotit, Çdo i parëlindur mashkull le t'i kushtohet Zotit. Ati ynë, që je në qiell, u shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme, na e jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, Hirplote Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, Hirplote Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplote Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Qoftë e lavdëruar dhe nderuar Zoja e bekuar, Nëna e Hyjit, zënë pa mëkat të rrjedhshëm. O Jezusi im, na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferrit dhe çoi në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Në misterin e pestë të gëzimit të mendojmë gjetjen e Jezu Krishtit ndër dijetarë në tempull të Jeruzalemit. Jezusi, ende fëmijë, u ndal në Jeruzalem pa dijen e prindërve të tij. Pas tri ditësh u gjetën në tempull me dijetarët duke i dëgjuar ata dhe duke u bërë pyetje. Ati ynë, që je në qiell, u shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme, na jep sot, na i fal fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hirplotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirplotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes sonë. Amen. Lavdi Atit e Birit të Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Qoftë lavdëruar dhe nderuar, Zoja e bekuar nëna e Hyjit, zënë pa mëkat të rrjedhshëm. O Jezusi im, na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferrit dhe çoi në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Të falemi mbretëresha. Nëna e mëshirës, jeta, ëmbëlsimi e shpresa jonë, të falemi. Ty të thërrasim ne të shkretët, bijtë e Evës, që po shajmë, po gjëmojmë e po qajmë në këtë shekull, plot me lot, dhe pra, fajtoria jonë, ata sy të mëshirshëm të tu, silli prej nesh, e Jezusin, të bekuarin, frytin e barkut tënd, pas kësaj shkretëtire, na kallzo, o e dhimbshmja, o e buta, o e ëmbla, Virgjëra Mari, Amen. Për të gjithë fëmijët e botës, së bashku e lutim Ati ynë. Ati ynë, që je në qiell, u shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme, na jep sot, na i fal fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hirplotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes sonë. Amen. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Zoja Cërnagore e Letnicës, lutu për ne. Lutu për ne. Të dashur fëmijë, së bashku do t'i lutim litanitë e Zojës. O Zot, ki mëshirë. O Zot, ki mëshirë. O Krisht, ki mëshirë. O Krisht, ki mëshirë. O Zot, ki mëshirë. O Zot, ki mëshirë. O Krisht, ndjena ne. O Krisht, ndjena ne. O Krisht, dëgjona ne. O Krisht, dëgjona ne. Ati prej qiellit, Hyj. Ki mëshirë për ne. Biri, shëlbues i botës, Hyj. Ki mëshirë për ne. Shpirti i Shenjtë, Hyj. Ki mëshirë për ne. Trinia e Shenjtë, një i vetmi, Hyj. Ki mëshirë për ne. Shenjtja Mari. Lutu për ne. Shenjtja, Nëna e Hyjit. Lutu për ne. Shenjtja, Virgjëra e Virgjërave. Lutu për ne. Nëna e Krishtit. Lutu për ne. Nëna e Kishës. Lutu për ne. Nëna e Hirit të Hyjnishëm. Lutu për ne. Nëna e Kulluar. Lutu për ne. Nëna krejt e pastër. Lutu për ne. Nëna e papërlyer. Lutu për ne. Nëna e paprishur. Lutu për ne. Nëna e dashur. Lutu për ne. Nëna e mrekullueshme. Lutu për ne. Nëna e Këshillit të Mirë. Lutu për ne. Nëna e Krijuesit. Lutu për ne. Nëna e Shëlbuesit. Lutu për ne. Virgjëra e nderueshme. Lutu për ne. Virgjëra e lavdëruar. Lutu për ne. Virgjëra e pushtetshme. Lutu për ne. Virgjëra e mëshirshme. Lutu për ne. Virgjëra besnike. Lutu për ne. Pasqyrë drejtësie. Lutu për ne. Selia e dijes. Lutu për ne. Shkaku i gëzimit tonë. Lutu për ne. Visar i përshpirtshëm. Lutu për ne. Visar i nderueshëm. Lutu për ne. Visar i zgjedhur për shpirtërie. Lutu për ne. Trandofilja e mrekullueshme. Lutu për ne. Kulla e Davidit. Lutu për ne. Kulla e Fildishtë. Lutu për ne. Shtëpia e artë. Lutu për ne. Arka e Besëlidhjes. Lutu për ne. Dera e qiellit. Lutu për ne. Ylli i mëngjesit. Lutu për ne. Shëndeti i të sëmurëve. Lutu për ne. Streha të Streha e mëkatarëve. Lutu për ne. Ngushëllimi të pikëlluarve. Lutu për ne. Ndihma të krishterëve. Lutu për ne. Mbretëresha e engjëjve. Lutu për ne. Mbretëresha e patriarkëve. Lutu për ne. Mbretëresha e profetëve. Lutu për ne. Mbretëresha e apostujve. Lutu për ne. Mbretëresha e dëshmorëve. Lutu për ne. Mbretëresha e dëshmitarëve. Lutu për ne. Mbretëresha e virgjërave. Lutu për ne. Mbretëresha e të gjithë shenjtërve. Lutu për ne. Mbretëresha e zënë pa mëkat të rrjedhshëm. Lutu për ne. Mbretëresha e ngjitur në qiell. Lutu për ne. Mbretëresha e shenjtës Rozare. Lutu për ne. Mbretëresha e paqes. Lutu për ne. O Qengj i Hyjit, që shlyen mëkatet e botës. Na fal ne o Zot. O Qengj i Hyjit, që shlyen mëkatet e botës. Dëgjona ne o Zot. O Qengj i Hyjit, që shlyen mëkatet e botës. Ki mëshirë për ne. Në mbrojtje tënde, po ngasim o shenjtja, nëna e Hyjit, mos na i përboz lutjet ndër nevojat tona, por o Virgjëra e lume dhe e bekuar, na shpëto përherë prej të gjitha rreziqes. Zoja jonë dhe ndërmjetësja jona. Me birin tënd na pajto, birin tënd na porosit, ndër duart të birit tënd na lësho. Lutu për ne, o shenjtja, nëna e Hyjit. Të Të bëhemi të denjë për premtimet e Jezu Krishtit. Të lutemi, jepna ne shërbëtorëve të tu, po të lutemi, o Zot, t'i gëzohemi përherë shëndetit të shpirtit dhe të trupit, e nëpër ndërmjetësi të madhërishmes dhe gjithmonë Virgjërës Mari, t'i shpëtojmë trishtimit të tashëm dhe t'i gëzohemi gazmendit të amshuar, nëpër Krishtin, Zotin tonë. Amen. Në emër të Atit të Birit të Shpirtit Shenjt. Amen. Dorën tënde jem o Zojë, Nana jonë. Kam.